Ne përgjithësi është mi shumë aktiv, shumë energjik. Sot kena bisedu para plakisht, kena pregatit psikisht që mikrofoni nuk ba me levis shumë. Se për ndryshë është problem këti me qëndru me një vend. Pra ndaj edhe kemi angazhu, dhe me thonë gjimnastik, thash mbi 2 vite që shkojnë për çdo natë gjimnastik, 4 herë një javë, 5 herë një javë shkojnë. Edhe atje me të vërtit ka shumë ushtrime, dhe me thonë që çdo herë kur vjen në shtëpi është i djersitun, ujë është i bom. E gjithashtu ka fillu tash edhe futbolin, 4 herë një para dite nga një orë, dhe me thonë kjo ka qenë dëshira e pikut, mi a fillu futbolit. Se tha tash jam rrit, tha, po du me kalu në futbol. Mirë po, bashorti ka insistu, ju ka duk pak vetëm futbolle, ka një orë dhe me thonë 4 orë, kështu që ka insistu me majtë edhe gjimnastike në mbrëmje. Ndo shta disave ju duket shumë, angazhem për një fëmi, po duke pasu për asysh se gjithë mitë tonë tani në shtëpi nuk kanë aktivitet fizik. Gjithë që ndrojnë dhe me thonë me një film në vizatimor, ose du vizatut i qka, ose duke përdor iPad-a, kompjutira ndryshëm, nuk kanë aktivitet fizik, të flasëm kështu të vërtetën, jo qka duhet, po qka është, se qka duhet e dim gjithë. Edhe atëherë kemi vendosë që me angazhu pak ma shumë fizikisht, që që shkanë. Me gjitha te ka shku, dhe me thonë një dy herë, ka 6 mujë, ka ndjekë në moshën 5-vjeçare, edhe tash po sa e ka ndërprerë pak, ka shku edhe në kurs të kodimit, dhe me thonë para se me fillu futbolin, ka qenë në kurs të godimit, edhe besoj që këtu do t'i vazhdojmë, po duhet njënën mi a ndalë pak, t'i tërën mi vazhdu, se mas me nga rëku t'i për shumë. E piku tash është në klasën e parë, e po e përfundon, edhe i kam su gjitha shkronjat, po lexon, edhe ka lexu edhe një libër, nëse i kujtohet, e pek, si një libër e ke lexu? Valja? A valja shkronja. E ka lexu librën e parë, valja shkronja. E ke pas fesë në abetuarës? Ende jo. Ende jo. Ende jo. Kush e ka shkru librën? A po e kena festu mëre në teatër. Nuk ka qenë aja fesë të abetuarës, ka qenë diqka tjetër. Kushe ka shru librin Valja Shkronjave? Valja. Nëse i kujtohet, Skender? Skender Haska. Haska. Futbol, po të pëlqen? Tepër. E luam pozitën e sulmusit apo mbrojtës? Ja të pëlqen më shumë? Ma shumë pëlqen mbrojtës, a ma shumë rejtë lejtar. Si lejtar. Po, a kendo një ekip preferum? Cile është ekipe jo të preferum? Cile në ekipe për cien? Ha, është i verde. Po mirë, të jo, po kështu me babin që e për cjallën që e doni, kush është? Si dhe lejtare do në shumë? Si për shumë? Po, me? Ok, tashtë se du ashti lejtare, apo e du vete që kërë rinë e mamë. Tashtë ka më bu vetë ma i mirë se ta. Tashtë po, nuk po, me pas ka vendos vete me adhuru. E mesin, a ke dasht? E këm dasht më të. Vesh që ki dasht ma herë, tashtë mos pëdën, a? E Ronaldon? As Mesi, as Ronaldo. Ta është do të bëhet e Piko, më i mirë se Messi, apo jo? Që në ekip kështë dasht me lujtë? Barcelona, Arsenal, Real Madrid, a kendo një ekip? Barcelona. Barcelona kështë?